Jam në shikuar se rregull 36 vjeçare, para një muaji kam pas një sulm në zemër. Dhe tash kam terapi në mëngjes, drekë dhe dark. A guxoj me agjëroj? Ja, nëse ke terapi pa çare me marr, dhe nuk ka mundësi atë terapi me marr në mëngjes edhe në mbrëmje, respektivisht nëse fillon iftar, atëherë mos agjëro. Allahu të shëroft, të forcoft. Amin. Inshallah forcohesh, e shërohesh, e kompenzon dimnit kur vije dita më shkurt. E bën kaza.